Një ngjarje tragjike ka ndodhur rreth orës 1 të mesnatës në detin Adriatik. Tragedia në karaj në linjës Durrës-Bari, i cili është nisur nga porti i Durrësit në drejtim të Italisë, ka përplasur një anije tregtare turke me flamur maltez, të quajtur Reina 1, duke shkaktuar mbytjen e kësaj të fundit. Anija tregtare me një ekipazh prej 10 veta, shtetas turq, është mbytur menjëherë pas përplasjes. Dy persona kanë arritur të mbijetojnë, ndërkohë që 8 pjesëtarë të tjerë të ekipazhit rezultojnë të zhdukur. Në portin e Durrësit kam bërritur njoftimi për ngjarjen dhe me njëherë pas kësaj është mbledhur shtabi emergjensës, i cili drejtohet nga prefekti i Durrësit Genci Alizoti. Si pas prefektit, tragedi linjës Durrës-Bari nuk ka pësuar dëmtime dhe 196 pasagjere që uthtonin në të janë në gjendje të mirë shëndetësore. Po kërkohet nga ana e forcave operacionale, ku kam parasysh duke filluar policia kufitare, guardia di financa, roja bregdetare, por edhe forcat e ushtrisë, no? Po kërkohet për të gjetur domethënë trupat të tjerë, nëse domethënë që mund të jenë gjallë, por edhe trupat të mbytur. Jan domethënë mbi 3-4 mjete të cilët kanë ndodhen aty në operacion kërkim shpëtimi, pra gjithmonë për sa i përket trupave ose të mbjetuarve që mund të ketë nga anija tregtare, sepse për sa i përket tragjedit nuk ka asnjë lloj problemi. Kapiteni i rangut të parë Artur Meçollari bën të ditur se ngjarja ka ndodhur në ujrat ndërkombëtare dhe se dy anijet kanë qenë me flamur jo shqiptar. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 1 të mëngjesit kur tragjedi i linjës Ankara ka goditur anijen Reina 1. Goditja ka qenë fatale dhe anija është mbytur shumë shpejt, ekipazhi i anijes ka qenë 10 veta. Gjithë do të filloj dhe operacionin kërkim shpëtimit me helikopter. Situata është e vështirë, ngjarja shumë tragjike, por si që shikoni operacioni që në ndrejtim e rrugës bregdetare, po kryet një operacion tepër masiv kërkim shpëtimi. Shpresojmë që të jemi të mbijetuar. Rreth orës 3 të mesnatës, dy marinarët e mbijetuar janë dërguar në spitalin e Durrësit në gjendje të mirë shëndetësore, por të traumatizuar nga ngjarja. Dy të mbijetuarit aktualisht janë pas u kryer gjithë ekzaminimet, janë në gjendje të mirë shëndetësore, gjendje e përgjithshme, por janë të shokuar nga ana traumatologjike. Tani janë në survim të personit mjekësor deri në një hap të dytë që do vendosë grupi i mjekëve që ata ndjehen mirë. Ahmet Soy Turk 51 vjeç dhe Ahmet Bal 38 vjeç janë dy marinarë turq të cilët i kanë mbijetuar tragjedisë detare. Njëri prej tyre rrëfen i shokuar momentet e tmerrit. Nuk di ç'të them, 8 shokët e mi mungojnë. Gjithçka ndodhi shumë shpejt, nuk mund ta besoj. Po duket sikur jam në ëndër të keqe. Jam i tronditur, mora vesh se 3 shokët e mi vdiqën. Kjo është e gjitha. Tragedi të linjës Durrës-Bari është dhënë leja për të udhëtuar drejt vendit fqi. Operacioni i kërkimit për 8 marinarë të zhdukur është ndërprerë rreth mesditës. Pas disa orë kërkimesh të cilat kanë rezultuar pas sukses. Helikopterët dhe anijet të cilat marrin pjesë në operacion janë kthyer në portin e Durrësit pasi mundësia për të gjetur trupat e marinarëve është e vogël.